Qepe, kemi dy hurdhra, dy dafin, gjethe dafine, një ksilin kanela, shkopo kanele, kemi dhe një luk të vogël, piper të kuq, krip dhe piper të zi. Kemi dhe domatet, këtu do marim 3 kokra domatet, do t'i grim të vogla dhe të vogla. Vazhdojmë, të hedhim mishin e grirt, në skuqit, gjerë sa të presim qepën dhe hurdhrat. Si që shikoni, ta shikimi vënë dhe digani në zjarë, bashkë me vajnë të nxefet pak vaj, dhe do hedhim mishin e grirë. E kemi lënë vajnë të nxefet dhe pasaj të hedhim mishin e grirë, sepse po nuk nxef vaj, mishi grirë bëhet si zjerë, dhe ne nuk duam ta bëjmë ashtu. Opo të hedhim dhe mishin e grirë, ta shi, e hedhim në copëza të vogla, dhe lëm gati për 3 minuta të skuqet në një dhe për 3 minuta në anën tjetër. Dhe pasaj do hedhim dhe qepën që i kemi të grirë të vogla. Si që shikoni, mishi e skuqu në një dhe mundohemi ta kthejmë në anën tjetër. Që të jetë sa më i kuq mishi nga ana poshtë. Unë e bëj këtë sepse nuk dua që mishin kur e bëjmë të skuqu për shembull edhe pastiçi ose që e bëjmë partizhane, mish të grirë, nuk dua që të më vjera mish viçi, nuk e preferoj erën e mishit. O po të skuq dhe mishi po u skuq pak tepër, nuk vin erat. E lëm dhe në anë tjetër gati 3 minuta dhe pasaj do hedhim qepën, hurdhrat, domaten edhe do t'i lëm gati të zihej. Vazhdojmë tash të grim qepën. Qepën do t'a grim të vogla dhe të holla që t'na zihej shpejt, se mishi viçit nuk do shumë të zihej ta lëm, se sa herë mishi viçi, për shembull, qofse e lëm shumë të zjej, ajo fillon dhe forcohet mishi. Ne nuk duam ashtu, apo te i grim të holla dhe të vogla qepën. Në qofse doni, për shembull, hurdhrë, nuk e doni ta grini të voçkla, mund t'ja hidhni ashtu dhe ta hiqni hurdhrën. Mund të grit vogla se e kanë qejf hurdhrën. Si që thash, skuq një herë mishin, pasaj qepën. Se po skuqa qepën për para, do të qoj uj, dhe nuk më pëlqen që të qoj uj, qepa dhe mishin të rri pas skuqur, po duket si kur zjen më shumë, dhe ashtu nuk më pëlqen. E grim dhe hurdhrën. Se shte nevojshme të grim fare të vogla, se do të tretem. Do të skuqim bashkë dhe qepën dhe hurdhrën. Tek mishi. Që shikoni dhe mishi u skuq edhe në anën tjetër dhe vazhdojmë t'i hedhim qepën dhe hurdhrën që kemi grirë të vogël që i thash. Do t'i lëmë të skuq edhe 2-3 minuta bashkë me qepën dhe hurdhrën dhe do hedhim domaten. Skuq edhe qepa bashkë me hurdhrën dhe mishin. Dhe harrova të thosha tek receta, kemi dhe një gotë të vogël vere, kur do herë mishi viçi do një gotë verë, i të bardh, i të kuqo, po jo të ëmbël. I hedhim dhe gotën e verës.
lën 2-3 minuta ta vullori, vera, edhe pasaj do hedhim domaten. Ju kemi hedhur dhe pak shiqer domate që mos na dalin të thata, salsa. 3 minuta me verën, tash do marrim do hedhim domaten. Do hedhim domate, do hedhim kanelën, do hedhim 2 dafrin, gjethe dafine, do hedhim dhe lugun e vogël me piper të kuq. Në qovë se nuk kini domate, kini mundësi të hidhni domate salcë, edhe ose domate pelte mund të hidhni, qovë se s'kini domate të freskëta, edhe me salcë bëhet. Po me të sopa domate, është me mirë. Ose në qovë se do një të bëhet, për shumë, sa me kuqe, gjellëra, hidhni pelte, një lukë pelte. Unë e bëj vetëm me domate. Shikoni tashi, edhe domatet kanë shkrirë, dhe do t'i lëmë sa të thithi gjithë ujë, dhe me ujë në domatet, zjen edhe mishi grirë, dhe nuk është nevojshme neve t'i hedhim ujë gjellës. Do t'a lëmë akoma gati një qerekore të zjej, se kemi ullur temperaturën e kemi në 150 gradë. Punë të fare, do hedhim dhe kripën dhe piperin. I duhet piper të freskët. Edhe kripë. Do t'i hedhim dhe kam 2-3 degza rigon të freskët, do t'ja hedh nga lartë, nuk do t'i pres të vogla, po do t'i hedh këshuja, si që është rigon i freskët, marja aromë. Ju po nuk pati të rigon të freskët, mund t'i hidhni të thatë. Nuk është e nevojshme t'i hedhësh të freskët, u kisha dhe i hodhat të freskët. Juve kini mundësi t'i hidhni dhe, ose në qofë se nuk e doni, me rigon për shumë, mund t'i hidhni majdanoz, ose mund t'i hidhni dhe mendërz. Përgatitur një ëmbëlsi, do bëjmë një kek me frutat e malit, janë frutat e egra. Kemi, po thoj, 3 kokra vez, janë të vogla, unë kam vëmë 4. Kemi 150 gram kos, kemi 150 gram vaj ulliri, 150 gram sheqer, 200 gram miell, kemi një bacon, është për të fryrë kreku, edhe një vanilja. Këtë, mielli dhe vanilli dhe kekun, do t'i marim dhe t'i sisim këtu. Kemi hedhur sheqerin, hedhim dhe vezët, vezët i qajmë një herë, i shikojmë se mos kemi në një të prishur, hedhim dhe kosin, do t'i rajmë të gjitha së bashku. Të gjitha produktet do rajmë bashku. Nuk do t'i rajmë veç e veç për shumë, po do t'i rajmë bashku. Hedhim dhe vajnë e ullirit. Do hedhim dhe vaniljen tek mielli bashkë me baking powder që do të asisim pak mielin që të nga dali sa më i letë, më sa bëhet mieli kokla. Me marrë tepsin e kemi lyrë me pak gjalpë edhe me pak miel. E kemi mbaruar dhe sërari kekun. Opote e marim dhe hedhim në tepsi. Keku ka dalë shumë i verdhë, sepse kisha ca vez nga Shqipëria që mi kishe dërguar mami, dhe ato ishin me vez të freskë të bio, të rritur vetë pullat, me misër, edhe më ka dalë shumë keku i verdhë. Ta shi marim dhe i hedhim frutat e pyllit. Ja hedhim nga lartë. Mos kini frikë, sepse do piqet. Janë shumë të freskëta. Është një kek shumë i mirë. Edhe i thjeshtë, se i meri rrët të gjitha gjërat bashkë me njëra tjetërë, nuk është që ta t'im bashkë vetë se vetë. Shiko sa të freskëta ishi, shiko si i bërë duar gjithë gjakë. Gjdo gjë është e freskët. Edhe këto i kam ledhur mami ime ande lartë në malë. Ka gjërat e egra, do me thënë kishte lule shtrydhet e egrë, kishte mënafera, kishte mura nga që i thonë këta, do me thënë, gjdoj gjë e freskët dhe e egër. Ta që do të marim keku, do të afusim në 180 grad për 25 minuta.
Edhe keku është bërë gati. Është pak i nxehtë, po do presim një copë që ta tregoj. Ja, dhe kjo është e shumë i nxehtë, po besoj se është shumë i shijshëm. Ja, dhe makarona me mishin e grillin mbaruan. I hedhim nga lart, makaronat siç e thash i bëj me gjalp dhe po pa të dëshirë i hidhim dhe majdanozun, ti vë pak majdanoz. Bukurë. Këto ishin dhe makaronat me mish të grir, makarona me kimaj që i thonë dhe në greqisht. Amnjami, arëm mish, pa në në vjo.